Da, trebuie pre... Apoi ți-o dat libre ce... Ceau. Ce-a aplicat în cacio. Sunt pe ce pe dina ce pifitan. Probabil de ricale ale 4 bă disciplină pe presări për mi realizu. Gjatë këti viti? Po, që se bërë gjatë këti viti. Do më dhe 4 bë disciplinët të ndryshme. Në i stok, ka qenë në veshe një pasnjesh me faneleve sportive, duke zhoglu topin e futbolet me kokë, edhe aty në hapsiren vetëm 1 meter katëror. Këto arrita, këtë rekordi kinisit, do bëtë fanela, unë i këmë arritën 3 fanela, një më tepër. Do më thonë në rekordin kines, kur po sfidon në ambjentet e jashtme, janë shumë më të rrezikshme, sepse frynera, cintjeli, edhe ka vështërsi më të mëdha. Pastaj më dasht me shku në Zvicër, minerë mas një avë ditë në Gjenevë, shëqata smira e vendit tem, atë për gjdo vetë banë manifestimin, organizohet manifestimin i mbledhë të gjithë smirasit, ku të që e në përbot. Pa. Edhe aty ku sfidu rekordin botëror, 26 fanela zhveshjet e një pas njëshme. Rekordin botëror më shkërku nga klubi rekordeve të botës Saksonia me qendër Leipzig të Gjermanis me arrit më shumë se 20. Pak të spokën, me le 20 të konë limiti, unë i arrita 26, dhe e arrita 26 si rekord botëror, për më përgandit për pogradet, se në pogradet kisha si rekord kinisit me arrit 26. Po. Edhe në Zvicër jam pritën mirë në Gjenevë atëm, edhe është certifiku, tashti së fundi është certifiku rekordi botëror në Gjenevë, edhe në pogradet me 15 qershur në hapje në sezonës turistike, kemë pas ftesën nga kërëtori komunës, një organizim i mirë i gjithë stafit, vetëm pagës diçka që më ka ndryshu nga orari, se ne keshmi në ora 15, dhe në 25 mi filluan, u deshmi fillu në ora 15-12, ku djeli, ku posë disa vështërsinë aty, për këtë pjesë pagës, besoj që foli edhe prufa në verë, vetëm ishmi në kafe aty pa filluan, ishin disa gazetarë të medjume të ndryshme të Shqipërisë, edhe në pjo thëmë që nuk më ka ndodhë mua asë njëherë më mashtimu e ararin. Dhejtë fillojnë, dhejtë me fillu ararin, rekordin, edhe një gazetarë më bërë, tha, lemër e tha, më somira të më së stresov, tha, me këta, tha, këqyre, tha, punën tonë, kjo profi, e në verë pjabën, tha, ose do në të stresov, ose kjo, tha, shto, ka me sfidu, tha, rekordin, tha. Po, tha, që shtu, tha, jepi, tha, di, tha, motiv, tha, gjimi, tha. Pjesën tjetër funi edhe prufa, e në verë pak për anëgjarje. Êshtë pak problem se, dhe me thonë, ndikon psikikisht, është stres, është...